Report Televizion zbartë të gjithë dinamikën e grabitjes së Rinasit, ku vodhën 7 thas me rreth 6 milion euro. Përmes pamjeve ekskluzive të sjella pas ngjarjes së 9 prillit, tregohet se gjithë grabitja e Rinasit ka ndodhur në vetëm 5 minuta. Një ditë pas ngjarjes së rëndë, Report Televizion solli pamjet ekskluzive ku tregohen veprimet e grabitësve, të drejtuar nga Admir Murataj, të cilat nisin përgjatë perimetrit të aeroportit, që është i rezervuar për hyrjen e mjeteve të zjarfikësve. Siç e shihni në këto pamje të filmuara nga kamerat e sigurisë, një nga grabitësit që ka të veshur uniform të zezë, thyen zinxhirë që mbajnë të kyçur derën, ndërsa bashkëpunëtorët e tjerë me një kabël prej çeliku të lidhur te furgoni, spostojnë bllokun prej çimentoje, të vendosur si mbrojtje gardit. Në pak sekonda furgoni i kamufluar me logon hetimi tatimor, futet në aeroport i pashqetësuar nga askush, teksa avioni itinerari në pistën e aeroportit, duke kaluar nga pas avionëve të parkuar drejt avionit të linjës së Austrisë, ku po vendoseshin thasët me euro. Në një tjetër video ekskluzive të publikuar një ditë më parë, vjet re se furgoni futet në pistë 10 sekonda pasi ulet një avion me 200 pasagjerë nga Italia. Avioni ku ndodheshin eurot është i treti në radhë, teksa dallohet bishti Austrian Airlines. Furgoni i policisë që lëvizet dhe furgoni i policisë kufitare që qëndron në pistë për të riadhësuarit janë marrë matime vetëm me pistoleta. Nga video e duket se furgoni në pistë ka qëndruar vetëm 2 minuta, ndërsa e gjithë grabitja ka zgjatur 5 minuta nga çarja e derës dhe deri në momentin e daljes nga aeroporti. Furgoni grabitësve pas kësaj me rrugën drejt daljes pranë parkimit C. Siç e shihni në këtë sekuencë video ekskluzive, grabitësit hapin me forcë edhe këtë derë. Operacionin e drejton si gjithmonë Admir Murataj, që para se të largohet, rimerr pozicionin në sedilje në krah të shoferit. Furgoni grabitësve me paratë arrin të dalë tashmë jashtë aeroportit, por ndërkohë është dhënë alarmi. Ndërkohë furgoni policisë kufitare lëviz në orën 15:03 minuta, kur furgoni grabitësve ishte larguar me paratë në 7 thaset e marrë në bordin e avionit. Ndërsa FNSH-ja ka lëvizur disa sekonda më parë dhe ka qenë nga jashtë pistës duke e ndjekur. Pavarësisht se arrin që të largohen me shpejtësi nga pista për Admir Muratajn, arratia do të merrte fund pas më pak se 2 kilometra, kur furgoni rrethohet nga policia dhe në shkëmbimin e zjarrit me armë mbeti i vrarë, ndërsa bashkëpunëtorët e tij u arratisën me një tjetër furgon bashkë me eurot. Nisur nga këto pamje, hetuesit e krimeve kanë krijuar dyshimet e forta se dikush nga grabitësit më parë është futur në pistë i kamufluar si punëtor dhe dinte me eksaktësi rrugët e kalimit dhe oraret e uljes dhe ngritjes së avionëve ose kishin dijenjë nga brenda stafit për lëvizjet e avionëve. Për këtë arsye, krimet e rënda kanë kërkuar ndalimin e 5 personave, pjesëtar të ICTS-s, kompanisë së sigurisë në aeroport dhe bankave. Ndërkohë që disa javë pas grabitjes së 9 prillit, janë arrestuar 6 persona, mes tyre autor dhe bashkëpunëtor, pasi personi që modifikoi furgonin, Alkon Bengasi, është kthyer në bashkëpunëtor të drejtësisë duke zbërthyer grupin. Deri më tani në pranga kanë rënë Ragip Hajdini, Alkon Bengasi, Oltjan Veseli, Sajmir Çela, Renaldo Sula dhe Elton Pikli. Në kërkim janë vëllezrit Klement dhe Eldi Çala, Talo Çela, Alex Pepa dhe dy ish efektiv policie, një mashkull dhe një grua,